dhe publiku dhe mentorët të përfshirë në performancat e konkurentëve. Vesa thot Alani Pir, shumë Red Bull. Ishte shumë në formë, po do të pyesim të fundit, nëse duron. Roku nuk vdes kurrë. Ky është shumë i dur. Të dëgjojmë një herë përshtypjet e antarëve të jurisë, fillojmë Julianën. Kristo sot ka një arsye që është kaq shumë energjike dhe kaq shumë e fuqishëm, ha? Një arsye që unë personalisht e takova aty në Vrapasken, kam me vete sot motrën e ti, që ishte një gjamë të këshu kokë e këmbë, si të pika ujë. Kristo, unë u lodha duke të thënë bravo të çdo javë. Prapë të thënë bravo unë të sot. Vesa? Bravo, Kristo. Ishte ndër ato performanca që aty vre tamam si bëhet përzgjedhja këngëve dhe në mënyrën më të mençur të mundshme. Bravo. Sepse ishte një ndërator performanca ku nuk mund të shatë koncentrosha nëse Kristo po bënte ndonjë gabim të vogël. Ishte i mrekullueshëm. Edhe unë lodha duke thënë bravo Kristo, kësaj radhe po them ke këndu shumë keq. Jo, ke qenë shumë i mirë dhe vazhdon të më bësh surpriza. Je shumë i mirë. Mund të them Pandi të më falësh, vetëm diçka, Pandi. E vetëmja gjë që unë do kisha dashur ishin bek vokalet pak më poshtë, se në disa momente të humba. Pandi? Pikërisht e ky argument i fundit dua të qëndroj, që theksoj Juliana. Nuk e di pse kur këndojnë grupet sulmojnë për bek vokalet, ndërkohë të gjithë kanë mundësi, janë të lirë që të kenë bek vokalet, të bëjnë qef, madje edhe humbasin zhytën e tjerë e tjerë, por unë sot për Kriston kam diçka. Kristo nuk është ndër prezantimet, ndër interpretimet më të mira të tuat sot. Jo, ka kënduar, nuk thash që s'është si shte mirë,
thash nuk ishte ndër më të mirët. Por ajo që është e veçantë ke Kristo është që ti të paktën përpiqesh të kesh një stil tëndin dhe unë mendoj që X faktor të ka shërbyer për ta krijuar këtë stil. Alban tani është rradha jote. Jo, sa për atë punë, edhe ne mentorët bëjmë nga pak punë, apo jo, eh? Apo... e ruan stilin, e bëm bravo Kristo, Albani, jo, e bëjmë bashkë këtë gjëmë. Është edhe realisht besë shumë i zëtë. Wow, Alban! Oh. Jam shumë emocionuar tani, se është herë e parë mbas, sa, 10 javësh që përmendet emrin. Faleminderit, familja e Kristos. Faleminderit shumë. Jo, unë do thoja këtë, në atë që ta Pandi, që unë e kam thënë edhe herë tjera, po Pandi nuk e mbanë mend me sa duket. Që kjo është vetëm një diferencë shumë e thjeshtë. Kur janë 4 këngëtar apo 3 bashkë, nuk kanë pse t'i bëjnë bek vokale se i bëjnë vetë. Kurse kur është një, ka nevojë që të ketë support. Por, ndoshta në këtë këngë... Ky është diskriminimi theksuar. Ja. Që ta sqarojmë njëherë për gjithmonë këtë punë, me që produksioni artistik ka kompetencën e plotë që të vendosë për këtë gjë, të gjitha këngët mund të kenë bek vokale me zërat e tyre. Dhe mbyllet ky diskutim njëherë për gjithmonë. Jo, po, unë do vazhdoj të bëj komentet e mia, në kuptimin juve mund ta vendosni, pastaj nëse mua nuk më shkon, do ta them, nëse më shkon. Jo, ti duhet gëzohesh se unë do të dash dritën jeshile që konkurrentët e tu të dalin. A mendova se ja dhe grupeve dritën jeshile. Jo, dash të gjitha kategorive dhe të katërt mentorëve. Ktu shenja e barazimit është kryesore sepse është një gardë të rëndë barabartë. Konkurenca është bërë shumë e fortë. Neve duhet kapemi me diçka. Me fjalë diçka që nuk shkon, sepse shumica e gjërave tek ta artist shkon sepse janë realisht më të mirët. Tani për sa i përket kësaj këngë, kjo është një këngë që këndohet zakonisht nëpër stadiume, ka nevojë për me të vërtetë mijëra e mijëra, dhjetra mijëra njerëz për të kënduar. Është e bërë kështu dhe nuk mundet që të këndohet do ndryshe. Ka një support fort me vokalin, po kam përshtymin që Kristo depërtoi gjithsesi me vokalin e tij shpërthyes dhe interpretoi shumë mirë si një rockstar i vërtet. Dhe kam shumë shpresë që Kristo do eci shumë gjatë, si në X Factor, si mbrapa. Kështu që bravo Kristo dhe jam shumë krenar për ty. Kristo, çfarë mendoje kur këndoje? Mos të duk vërtet si një stadium, skena, se edhe publiku sigurisht, se adrenalina u duk se kur e kishte në nivellet më të larta. Pak a shumë stadium u duk sepse ishte edhe kënga e tillë, kërkonte furi, kërkonte duart rokitje, edhe unë mbështeta shumë. Si është kur ti këndon dhe ke një këngëtar të afirmuar dhe shumë suksesshëm të muzikës shqiptare, fans tënd të zjarr që duart roket dhe brohoret të mbështet? Është mrekullueshme. Kam pas gjithmonë ëndër ta kemi person të tillë. E kam pas gjithmonë ëndër dhe është gjëja më që mendoja se do ishte e paarritshme. Këtu një X-faktor e bukura e garës është që humbja ose fitoria e konkurentit nuk është vetëm e ti. Këtë humbja ose fitoria e ndanë bashkë me antarin e juris. Prandaj, fansat e Albanit, fansat e Kristos, nëse nuk doni që Albanit të ngjeret me një konkurent më pak sonte dhe që Kristo të kthehet në fjerë, sepse da i vetë ka shumë dëshirë që ndroj për ca kohë në Tiranë, base për gjithmonë, nuk duan fjeri që t'ju amarim Kriston, jepini sa më shumë vota me kodin X16. X16 dërgojeni tani në 55005. 55005 sa ju pret, mos haroni që do të publikohet pas mbrëmjes finale për të mos ndikuar psikologjinë e konkurentëve, raporti që premtuar në natën e parë të këtij programi, ku dhe vetë konkurentët dhe mentorët do të shohin ecurinë sipas syve të shikuesve dhe të gjitha pikpyetjet dhe pyetjet tuaja do të marrin përgjigjen e vetme, të vërtetën, mbas natës finale. Sukses e Kristo. Bravo.